Në datën 5 mars, ishtë paraqitur Komisionit Europian Strategia Industriale e Mbrojtjes Europës, që është një strategi e cila nxit prodhimin, investimet të mëdha në industrinë e armatimit në Europë. Inserti thoshte që brënda një periudhe shumë të shkurtur, janë prokuruar 10 miliardë dolar euro për të pikërisht për këtë industri. Duhet kemi parasysh se prodhimi i Rusis, sidomos në predhat e artilerisë, është po thuaj 3 herë më i madh se prodhimi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e NATO-s bëjnë aktualisht. Rusia prodhon 250.000 tashmë predha në muaj dhe apo 3 milion predha në vit, ndërsa me të gjithë kapacitetet e saj Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO prodhon maksimumi parafërsisht në 1.200.000 predha në vit. E ka riorientuar Rusia, në fakt. E ka riorientuar dhe ka ndodhur një fenomen që pavarësisht riorientuar industrinë e luftës. Pavarësisht se Rusia ka riorientuar, ka trefishuar prodhimin, shitjet e armatimit të Rusis në vendet e tjera exporter, ka rënë me 51%, ndërkohë që vendet e tjera, si sidomos Franca, pa tjetër Shtetet Bashkuara të Amerikës, po edhe Gjermania, e ka rritur. Franca, për shumë, e ka rritur me 27%, Gjermania me 14% dhe pa tjetër shumë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në këtë situat, për hisë vërtetës duhet të pranojmë faktin që Europa është evonuar, NATO është evonuar, sepse me sa duket u mendua që konflikti me Rusin nuk do të zgjaste kaj shumë, dhe u zbrazën, si thuash, depot e armatimit të Europës, ndërkohë që nuk kishim një strategji të sakt për fillimin e prodhimit të armatimit. Në këtë kuadër, unë ndoshta do atë entuziazmin për Porto Romanën, për ndërtimin e Porto Romanos do ta ftoh pak, për se? Faktin sepse në kushtet e strategjisë së re të NATO-s për prodhimin, NATO si leverdis më mirë të investoj në Shqipëri për ngritjen e industrisë së prodhimit armatimit, se sa për ndërtimin e një baze luftarako detare, këshu që në këtë rast... Po përse mund të përjashtojnë këto dy e njëra tjetër? Sepse prioriteti... Me njërën me inaugurimin e Porto Romanos, e bazës aerore operacionale në Kuçovë, u fol edhe në lidhje me Policanin dhe me ri vënin në funksion të uzinës armëve atje. Po, në kuadrin e ofrimit që bëri presidenti Zelenski, pra një bashkëpunim midis Shqipërisë, vendeve të Ballkanit Perëndimor me Ukrainën. Ndërkohë, vetëm një ditë më pas inaugurimit, baza u inaugurua në 4 mars, në 5 mars, ju thash që i ka kaluar Komisionit Europian strategjia e re e cila përqendron të gjitha kapacitetet e vendeve europiane të prodhimi. Dhe në këtë aspekt, baza e Porto Romanos duhet presi, jo vetëm mendimin e ekspertëve, sepse është në fazën e parë, por duhet presi sepse të gjithë kapacitetet financiare do të përqendrohen pikërisht në zhvillimin e industrive. Po brenda kësaj strategjie që thënë të bashkimin të paraqitur në bashkimin europian është dhe Shqipëria. Shqipëria është vendi NATO-s, nuk është një vend i cila e ka partnere NATO. Shqipëria është NATO. Dhe në këtë aspekt, se cili vënd ka detyrat e veta, dhe se cili vënd ka aq kapacitetet sa të mund të ndimoj pikërisht për të realizimin e objektivave të NATO-s.